Investigimi i New York Times për lidhjet e Edi Ramës me McGonigal për kreun e partisë së lirisë Ilir Meta fakton se Edi Rama e trajton Shqipërinë si pronë private për hir të interesave personale. Teksa sjell në vëmendje akuzat e ngritura nga prokurorët në Washington, Meta i konsideron si skandaloze deklaratat e Ramës për takimin me ish-zyrtarin arrestuar të FBI-s. Prokurorët amerikan kanë parë gjithashtu se kryeministri i Shqipërisë i jep lejet e çpimeve të pusëve të naftës për pasurisë kombëtare të Shqipërisë bazuar nga interesat private. Rama e konsideron dhe trajton Shqipërinë thjesht si një pronë private të tij, duke e shitur, duke dhënë kontrata, detin, tokën, ajrin e çdo gjë tjetër vetëm për interesa private. Kreatat e tij të mbrojtshme ishin tepër skandaloze, se pas ka lënë takim me një agjent të lartë të FBI-së thjesht si rezultat i një SMS-je. Kreu i Partisë së Lirisë deklaroi se në këtë kushte ngritja e komisionit hetimor për zbardhjen e skandalit të Rama me McGonigal është emergjencë. E bëjnë më emergjente sa si herë tjetër, pikrisht ngritjen e komisionit hetimor parlamentar, sepse edhe nëse kukullat Edi Ram do të vazhdojnë të insistojnë, do të jenë qytetarët shqiptar, sepse është parlamenti i tyre, që do të shkojnë atje, do të ngrenë komisionin hetimor parlamentar për Edi Ramën. Jam bindur që Edi Rama do të largohet, ai çmimi le ta zgjidhë vet. Grushteti Edi Rama për shpëtuar përgjegjësitë e tij absolutisht nuk ka edhe nuk mund të ketë. Deklaratat ish presidenti bëri gjatë një konference me gazetarët nga ku shprehu bindjen se Edi Rama do të largohet pasi sipas tij nuk i mbetet asnjë zgjidhje tjetër.